2005, Akademia Dermolife, lider në fushën e së bukurës dhe estetikës avancuar, ka hapur dyert për studentët e rinj duke organizuar Open Day. Akademia Dermolife, produkti poliklinikës Dermolife, ka mirëpritur me 10 studentë rinj në çeljen e vitit të ri akademik. E për t'i sjellur të mirë studentëve, ishte Klea Huta e cila ndau historinë e saj të suksesit. Është një zë i brëndshëm që thotë tani është momenti për ta bërë atë gjë. Ajo inkurajoi të rinjt të bashkohen Akademisë Dermolife, e cila prej vitesh mban vulën e besueshmërisë. Është më e kërkuara dhe më e dëshiruar për momentin, edhe ku më mirë se në një shkollë kaq profesionale saç është Dermolife. Është vërtet një stil dhe privilegj për ata që janë këtu. Presidentja e Dermolife Academy, Dr. Lida Hoxha, shpjegon se programet e studimit janë hartuar sipas eksperiencës më të mirë europiane, në mënyrë që studentët të përfitojnë njohuri dhe aftësi profesionale të një niveli sa më të lartë. Këtu nuk merret një letër në fund të studimeve, por një certifikat që hap dyert për punësim edhe jashtë vendit. Si vjet kemi një boom regjistrimesh nga studentët. Jemi të kënaqur që të rinjtë dhe të reja kanë zgjedhur si alternativë të shkollimit të tyre Dermolife Academy. Ne kemi një staf akademik excellence, janë mjek shqiptar, fizioterapist shqiptar, shumë të specializuar, kirurg dhe mjek të fushës së mjekësisë estetike të cilët vinë nga Italia. Ktu dua të ndaloj dhe ta them me krenari që praktika zhvillohet pranë ambienteve të Dermolife-it. Klinika Dermolife është klinika më në zë në Shqipëri për fushën e mjekësisë estetike dhe të kirurgjisë estetike. Sa ka i studentët e stafu regjistruara tregojnë arsyet që e bën Dermolife Academy zgjedhjen e tyre të parë. Unë kam mbaruar shkollimin për farmaciste dhe duke kërkuar se kush ishin më të mirët e mundshëm për të studiuar në fushën e estetikës, Dermolife më prezantua e para. Dhe kishte programe të zjeruara dhe kur bëra kërkimet, këto është gjëja që mua më nevojitet më shumë, programet. Në Dermolife Academy japin leksione eminenca të mjekësisë në fushën e kirurgjisë estetike, siç është doktor Claudio Bernardi. Sono un chirurgo plastico. Jam doktor i kirurgjisë plastike, vim nga Roma. Jap mësim këtu në Akademinë Dermolife për studentët. Niveli i mësimdhënies është tepër i lartë pasi ndiqen standardet europiane më bashkohore. Kush është pjesë e kësaj akademie, del me një certifikat shumë të rëndësishme. Nuk është thjesht një copë letre, por mundësi që të hap dyert e punësimit, jo vetëm në Europë, por edhe në mbar botën. Ftesa për të kthyer pasionin në profesion është tashmë e kristalizuar. Ka një kohë për të studiuar, ka dhe një kohë për të punuar. Zgjidhni të studioni në Dermolife Academy, në mënyrë që të bëheni unik dhe të pazvendësueshëm. Aplikoni tani dhe ëndra juaj do bëhet realitet.